Vitkuatim, vitkuatim. Agresioni rusë në Ukrajin, si pas kretari të pëdës Lulzim Basha, pritë të, të ndikoj negativisht në ekonomin e vendit, Ndaj i bëndhirje qeveris që të marrë masa konkrete për të letësuar kostot shtes, tek sa kërkoj transparents për rezervat e shtetit. Basha ju dritua qeveris për të marrë në shqyrtim dy masat e propozuara nga partijat demokratike. Masaj par, ullja e tatimit bivlerë në shtuar për ushqimet e shportës nga 20 në 6% dhe 2 heqen e me një hershme të taksës rama mbi karburantin për 220 lekës të vjetra për litër. Në lidhje me sigurin e vendit, krye demokrati u shprej se Shqipëria nuk është rezikuar drejt për drejt, pasi me vënda në tarinatos. Në lindë dhe tyra që të minimizojmë sa më parë pasojat e kësaj lufte. Sot siguria jon nuk është në rrezik të drejtë për drejtë, por është e qartë për të gjithë se agresioni rus kundër Ukrainës pritet të ndikoj negativisht në ekonomi. Duhet menjëherë veprim, transparencë dhe informacion nga qeveria. Basha u vendos kra popullit të Ukrajinës, me shpresen që kësun në shkeljet të së drejtës ndërkomtare, si që cilësoja i të ndaloj sa më parë.